a bën të presësh një kurban për dy njete, për shembull kurban Bajram edhe një jetë një jetë tjetër që kam. Po çfarë ke, më vllai, më bë kurban për Bajram një herë? Mbështetju Zotin, daje, daje, daje menjen që të zo, një kurban për Bajram. Maro historia, po komo ta akikan për të bër. Pastaj bëj edhe për akika. Pse dëshira e madhe kur bëhet fjala për të dhon ose për të fal, ose për ta adhuru, a ka mundësi të bashkojmë të gjitha me një Po mirë, po sikur se vapin e këtij kurbanit, ta ndajmë në shtatë, mos të marrë se vapin, do të thonë ti thu ther një kurban, po se vapin ta marrë edhe për qurban bajan plot, edhe për akika të plot, edhe për këtë tjetrën plot, edhe për këtë tjetrën plot, mashallah, qurban do ta tash, do ta shumëzosh kurbanin në 10, mashallah. Jo, kjo s'është s'ka argument për bashkim në në mendimin më të sakë, sepse kjo është një qështë që ka interpretim. Po me sakë të është se nuk ka bashkim në nuk ka asë një transitim të vetëm në islam për bashkim në E vetë një gjë që është argumentuar bashkimi në jetëve është analogia këjasi. Po me këjas, analogi kundështohet e njëta gjë. Ato kanë thonë për shemë, kur një njëri, kër sahabiju futej në gjami, në sabar, ma se zanit sabar, falte dyre kat. Dhe nuk falte dyre kat abdesit, dhe dyre kat gjamit, dhe dyre kat synet sabar. Qa kanë thonë këta me këjas tani, me logjik dhe me energi. Dhe ma thonë se sahabet, kër futej në gjami, i bashkojshin të treja në dyre kat. Ka farë logjike këtu, ka i farë logjike. Për gjigja, kër e diti se sahabiju si kështë e falë dyre kat e, e abdesit kë shpia. E dyta, direkat që i hyrjes në gjami, kur funksionon në islam? Direkat që i hyrjes në gjami, funksionon kër një ju s'ka arsye me u falë në gjami. Farz s'ka, sënet s'ka, duha s'ka, kusuf s'ka, khusuf ska, s'ka, isti s'ka s'ka, Istikhara s'ka, s'ka arsye me u fal, e do me ul, të emi zbon pa fal dyre katë. Nërsa i sahabi u që vindë në gjami dhe do të fal të dy sënët të sabaut për shemu, kishtë arsye me fal, i nevojitej më këti dyre katë që i hyres në gjami si nevojitej. Po ka dhe i përgjigje tjetër, a i ndoshta e ka fal kishpia sënëtën si që bëshin sahabet në përgjithësi, dhe kur vini në gjami falshin dyre katë që në hyres në gjami s'ka I vetë me argument që ata ka në shtadithi i e, safijes, po, e cila gjatë haqët i erdhen të përmueshmet dhe nuk bëri do të tavafin e lam mirës. Po të mirës. Edhe njerëzit s'po lëvizni dhe pejgamberi sa sem donte të lëvizte. I kishte bër pejgamberi sa sem tavaf në lamtumirës, gjithë ai kishin bota tavaf në lamtumirës, dhe s'polushin prej me kes, me ik. Pse s'polevizim pyt për jam e në samë, thama për jam po presim sa se se ka bërë akoma ta afin e lam të mirës. Po për po mandë të gjithë popullin, thama për jam e sasem e hajt bise të nahi, pse të do të namaj peng në e vajo, a e ka bërë ta afin e hajtët, i thamë po, Atëherë, thë për jo me lëvizin. Dhe kanë thonë që u fut adhurimi me i vogël që është tavafi i lamtu mirës në adhurimin më të madhë që është tavafi i haqjit. Tavafi i haqjit është shtyllë. Tavafi i lamtu mirës është farza apo vajjib. U fut vajjibit të shtylla ose u fut vajjibit të farzë ose u fut sënete pra për ata që tonë së është sënete të këfarzë. Përgjigja, në këta adit s'ka farë argumentë. Si u fut ka adhurimi të ka dhurimi Mas i ka marru puna adhurimi më përpara Si u fut ka adhurimi të ka dhurimi A, dikur të tishtë kjo argument Do tishtë argument Në qofse do të vindet e këpëja mesat Në të të thoshte Ka ardhë koha Edhe pak Unë kalën të përmueshmet Dhe nuk më del koha për të bo Të avafin e lamë të mirës E po të të thoshte për e gameri bëhet njët në tavafin e haqët, do të thoshë mu fut, adhurimin, adhurim. Do ishte e qartë fare, por nuk është e qartë faktikisht. Dhe kjo është një prej atyre fedvave që unë kam dru me nim. Më përpara kam pas me që futën adhurimet të kënjona tjetra. Por, mas një meditimit të jelë dhe një kërkimi të ri, në bëqështjen, jam i bind me mendimin ndryshe. Ndryshe nga i që kam bëzdo në fedva më erët. e manë menë këtë fedva? ndërfutjen mes ato që kanë pasdon fillim fare. Para 20 vjetësh. Kështu që nuk ka argument, edhe përderisa s'ka argument, unë jam më i qetë me këtë mendimin e ri dhe Allahu do më smi. Mendimi i ri me kuptimin, atë këtu ato mush 10 vjeçarin po krahasim atë të parit.